Ngërçi që shkaktoi ministri malazezi i drejtësisë Vladimir Leposavic me mohimin e genocidit të Srebrenicës rrezikon të sjellë shpërbërjen e qeverisë së krijuar vjeshtën që shkoi pas një ndryshimi historik të pushtetit. Tani për herë të parë në Ballkan, një mohim i tillë ka shkaktuar një krizë të rëndë politike. Leposavic tha në muajin mars në parlamentin e Podgoricës se është i gatshëm të pranojë se në Srebrenicë ka ndodhur genocid vetëm nëse kjo konfirmohet qartë. Sipas tij, gjykata ndërkombëtare nuk e ka legjitimitetin për ta bërë një gjë të tillë. Gjoja për shkak të ignorancës së saj për krimet e bëra kundër serbëve. Deklaratat e ministrit janë kthyer në provën e parë të zjarrit për qeverinë e reformuar që ndodhet prej vetëm 4 muajsh në pushtet. Indignata e partnerëve të koalicionit, partive të opozitës dhe pjesëve të publikut malazez është e madhe. Kryeministri Zdravko Krivokapić i kërkoi ministrit të jepte dorëheqjen, por ai refuzoi. Tani vendimin për shkarkimin e tij duhet ta marrë parlamenti. Problemi është se për këtë nuk ekziston shumica brenda koalicionit. Krivokapić foli për një përpjekje për të rrëzuar qeverinë nga brenda dhe tregoi me gishtë disa partnerë të koalicionit që janë nacionalistë të djathtë pro-serb. Aktualisht është e paqartë nëse kryeministri malazez, ministrat e tij dhe partitë që janë pjesë e koalicionit reformues do të arrijnë të gjejnë një rrugdalje nga kjo dilemë.